tjetër do tjetë në datën 25 maj, që është finalja e Conference League e UEFA-s. E di që këto ditë keni dëgjuar për futbollin pa fund, edhe besoj keni të qartë që unë kam kaluar me çunat, me ca nga çunat që kam pas luajtur futboll, e di që kam kaluar moshën, s'kam asnjë interes personal. Po s'mund të jem kryetari bashkisë në një qytet ku janë 300 skuadra fëmijësh. 300 skuadra fëmijësh që luajnë, dhe pasi prindit kanë argjuar në 20 vitet e fundit 20.000 lekësha, 30.000 lekësha çdo muaj për t'i trajnuar e për t'i kultivuar talentin, pastaj të kthehen në një ankand që prindi që spaguan dot 100.000 euro nuk e çon dot djalin plozi futboll profesionist. Kjo më duket fyse, fyse. Edhe e bëj patjetër si aksioner i klubit Tirana, patjetër si financuesi më i madh. Po të kisha financuar unë për turizmin Tiranë sa kemi financuar fusha sportive, ne do ishim European Tourism Capital këtë vit, jo Irinis. Megjithatë do kem kohë ta rikuperoj, por kur ke financuar ai shumë dhe ti kupton që fushat dhe bari nuk mjaftojnë për të siguruar që talenti përfundon atje ku duhet shkoj, atëherë si qytetar më takon të reagoj. Edhe kur dëgjoj këto blofet naive të atyre që thon UEFA do anulloj ndeshjen nëse nuk na lini të vjedhim zgjedhjet, më duket një shaka e madhe, një fyrje inteligjence për këto që e quan veten një qytetar me jeans qytetari që vjen nga Istof, ku nuk është vetëm një specie fiziologjike, por është një antar i shoqërisë, është një qytetar i angazhuar. Kështu që nuk dua t'i ngatroj këto betejat për transparencë dhe për zgjedhjet ndeshme me një super aktivitet. Në varësisë kush del në finale, kanë filluar këto parashikimet, Roma, Tottenhami, nuk e di, por në varësi të tifozërisë, ne jemi përgatitur për të pasur në Tiranë rreth 5000 tifoz nga secila prej skuadrave dhe pjesa tjetër le të them t'jen tifoz lokal. Do të na duhet shumë ndihmë, është një operacion që do ndodhi 3 ditë, pra 2 ditë parë dhe 1 ditë pas, ku pjesa më e madhe vjen e dalin. Do të mobilizojmë rreth 100 autobus në Tiranë të dedikuar fizharmonik vetëm për të bërë shuttle Tiranë-Rinas. Kjo do të thotë që do të na duhet me shumë prej agjencive të dim pak a shumë kapacitetet. Jemi duke monitoruar hotelet e reja që janë në pritje për të hapur, e të shohim kush do kapi afatin e datës 25 maj, pa i do të jetë një operacion i jashtëzakonshëm. Ndaj do të doja që